Lufta SBA-Izrael versus Iran, pra kundër Iranit, me kë janë myslimanët shqiptarë. Tani, para se të fillojmë, Indrit, unë kam marrë spunto në fang nga një status joti para pak ditëve që më duk shumë interesant, kisha një lloj revolte atje, ndje, do ta lexoj me pjesë, do ta lutem ma komentosh, dhe pastaj të kalojmë pikërisht te kjo. Të më japësh mendimin tënd, se nuk ka një, në fakt ne nuk kemi një sondazh, nuk kemi një matës për të kuptuar më kemi muslimanë në këtë luftë. Por ama kemi një barometër të Euronewsit të vitit 2023, ledjo të nxjerri tani, është jashtë radhe kjo ledjo, më nxjerr pak barometrin Euronewsit të vitit 2023, është bërë një sondazh në atë kohë, për çfarë bëj fjalë? Prita shoftu. Për çfarë bëj fjalë te ky barometri? Për një sekond se e kam këtu. Ja. Një sekond, ku është barometri? Mos. Cilën nga palët në konfliktin izraelo-palestinez mbështesni më shumë? Dhe është palën izraelite 9.2, palën palestineze 45.1, të dyja njësoj 34.1 dhe nuk e di ishte 11.6. Pra se shikojmë Jeshilja pra që është pro-palestinez, ka qenë kjo. Tani ndërkohë, le t'jo të mbarojmë me këto, të mbarojmë njerë me Indritin për qefin ton, Indrit relaksohu, për qefin ton, se jemi vetëm në Relaks jemi. Kemi një pamje nga plasë le t'jo që i ka të imazhin nga Shesë Ndrebe, nuk e di e kuj date është këtë dëshojmë tani, është e këti Bajrami, apo është janë pami, është e këti Bajrami kjo, këto pami dëshojmë tani? Këto, me zë le t'jo plasi. Allahu Akbar, është tani? Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, Allahu Akbar. Këto pami të kujt janë? Janë tani, a janë të fundit fare, para pak ditë vendrit. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah. Një çfarë ndjesie të jep Indrit kur shikon këtë për shembull, një vend që aspiron të futet në klubin e krishterë të Bashkimit Evropian, kur shikon këtë lloj kartoline me zë, me audio dhe me video. Nëse shikojmë si çështje të klubit të krishterë, unë mendoj që nuk është e saktë, Ka një pikpamje të tillë. shtetet e Europës, ka gjithmonë pikpamje të tilla sepse ka grupe dhe parti fanatike. Sot Bashkimi Evropian mund të ketë 20 milion musliman që jetojnë në për qytetet dhe kryeqytetet e Bashkimit Po nuk ka një vend me shumicë myslimane siç pretendon kryeministri shqiptar, që e thot gjithmonë, edhe pse unë kam me dyshim të punë. Unë i vën dyshim të shifra shumë. Mendoj që shumica këtu është ateiste, janë pa ca mysliman dhe janë pak më pak të krishterë, por çon si ka. Kush jam unë them këtë, e kam thjesht si ndjesi. Mendim demokratik. Është ndjesi, nuk kam shifra, por nuk i besoj shifrave zyrtare që më thonë. Kam vite. Mendoj që janë më shumë ateistë në Shqipëri. Nuk e ndaj këtë pikpamje, por gjithsesi. Po, megjithatë, nuk është se e thonë vetëm partitë ekstreme këtë gjë. Edhe partitë ashtë të quajtura të qendrës djathtë apo të qendrës së majs e thonë LNZ. Nuk e thonë publikisht, sepse nuk i interesojnë elektoralisht, se marrin shumë vota nga islamogoshistët, islamomajtistët, le të themi kështu, leftistët. Por në përgjithësi kjo është një gjë që e thonë të gjithë. Ka një konsensus. Kjo teza që të thova unë para, sigurisht nuk është timja. Por e përdorin si tezë. Nuk mund të thuash që është totalisht e gabuar, pra është të jetë Jo, ka njerëz që e përdorin, unë jo njerëz, janë entitete politike, struktura që e përdorin. Ti si mendon ti? Unë mendoj këtë që nga viti 2003 vetë shtetet e Bashkimit Evropian këtë Ballkanin e kanë identifikuar si një vend potencialisht antar dhe vend evropian. Pra kanë qenë vetë ato shtete zyrtarisht. Se çfarë mund të ketë fraksione brenda, kjo është çështje tjetër. Fraksionet edhe mund të rriten edhe mund të zvoglohen. Po për shembull Turqia ti e di për arsye të tjera ndoshta, nuk është pranuar edhe për këtë arsye. Turqia nuk është pranuar për çështje të kërkesave që ka pasur Turqia në negociata për zona preferenciale në Afrikën e Veriut, në Ballkan dhe për termat të tjera të negociatave me Bashkimin Evropian, sepse shtetet e mëdha në Bashkimin Evropian kanë dhe fuqinë dhe pikëzimin e votës. Në mos gaboj... Nuk të zonë që Turqia ti pinte vetëm për... Po sot po e ftojnë Turqinë, pra von der Leyen i ftoi Turqinë si partnerët të Bashkimit Evropian, tani që janë ngushtë,
për sigurinë e Europës lindore dhe të detit Po nuk të i thot hajde, nuk i thot jemi gati. Nuk thon Turqia tani. Tani nuk duan ata. Ato lloj termash, thjesht me Turqinë ka qenë në çështje rivaliteti, sepse shtetet e mëdha në BE kanë dhe votën më të pikëzuar në sistemin e votimit. Pra është vota e Maltës, diku që është më e parëndësishmja, po themi, dhe janë votat e Gjermanisë, Italisë, Spanjës dhe të Francës. Pra, është çështje interesash, nuk është çështje e një lufte fetare. Nuk ka lidhje. Lufta fetare është mbështjellëse e interesave në momentin kur ti do ta përdorësh. Edhe përdor një instrument si feja. Në lidhje me pyetjen e fillimit, unë nuk besoj që ky është një problem, sepse Shqipëria nuk ka dhunë fetare, nuk ka dhunë fetare ndërkomunitare dhe nuk ka dhunë fetare ndaj të tjerëve. Nuk ka, për mund të jetë embrion. Nuk është as embrion. Shqipëria dhe muslimanët shqiptar kanë bërë veprimin e parë në vitin 1923, ku kanë shpallur komunitetin musliman si të pavarur dhe pa një hierarki nga ndonjë vend tjetër dhe pa ndonjë qendër shpirtërore nga ndonjë vend tjetër. Pra nuk është se komandohen. Po ndërkohë ti e di më mirë se unë rrymat e ndryshme dhe sektet e ndryshme. Ka rrymat dhe sekte sa duhet. Shumë nga ata janë me urdhër të, do thënë, në bashkëpunim me stacionet e CIA-s janë futur dhe brenda para sa vitesh, e mban. Ka çështje të tilla që po t'i futemi ti analizojmë nga ana gjyqësore, mund të ketë bazament, por edhe mund të mos ketë, por themi në tendencën që kanë njerëzit. Ti thua tendenca nuk ekziston. Nuk kanë dhe nuk ka për të pasur ndonjëherë. Pra ti thua nuk duhet pengesë kjo asnjëherë. Nuk kanë bazament dhe nuk është pengesë. Këtu pengesa që të kam thënë gjithmonë ka qenë krimi organizuar dhe korrupsioni dhe mos funksionaliteti i shtetit. Nuk i bëjnë dëm asnjëriu, ajo është çështje tradite, falja në shesh, ka qenë tradit përgjithsisht e qyteteve të Ballkanit, secili qytet ka pasur një namazgja, pra qytetet e mëdha, nuk po themi për qytetet e vogla, ku njerëzit kanë dalë dhe janë falur ditën e premte të xhumat. Shikon, falen dhe në Europë, falen në Milano. Në Moskë, sheshi plot. Po pra, po jo në sheshin qendror të qytetit, po ta vësh re. Po nuk kanë më në periferi. Ata janë vende më periferike, sepse muslimanët atje kanë dhe një status tjetër. Dërsa në Shqipëri janë autokton dhe të përhershëm, janë bazamenti i vendit një lloj si me të tjerët. Pra ka pasur diçka interesante kushtetutën e vitit 25 të presidentit Ahmet Zogu, ku shteti shqiptar shpallte që nuk një minoritete dhe të gjithë shtetësit që jetojnë në Republikën e Shqipërisë të asaj kohe kanë të drejta të barabarta dhe trajtohen një lloj. Ka pasur përpjekje nga Vatikani për ta trajtuar minoritet katolikët e Shqipërisë në marrëveshjen që bëri, pra donte të jetë të njëjtin status si në Rumani. Mirë, por shteti shqiptar nuk e pranoi kurrë këtë. Në negociata, mbreti Zog në atë kohë tha që ne nuk njohim minoritete, ortodoksit dhe katolikët e Shqipërisë janë shqiptarë si gjithë. Njohim besimet. Njohim besimet, por ne nuk njohim minoritete. Pra katolikët e Shqipërisë nuk janë minoritet, ortodoksit e Shqipërisë nuk janë minoritet, dhe ne kemi pasur këtë kulturë dhe këtë model shteti. Pra nuk mund ndodhë ajo në Shqipëri, nuk kanë bazament në Shqipëri për të bërë veprimet të tilla, sepse vetë muslimanë shqiptarë nuk e pranojnë atë. Dhe nuk duhet ta pranojnë dhe bëjnë mirë që nuk e pranojnë. Indrit, do flasim për këtë, po para se të flasim për këtë, do i kërkoj Ledios të kthehej edhe një herë te sondazhi që zori pak më parë. Sepse imagino, ishte dhjetori 2023 kur është bërë ky sondazh, vetëm 2 muaj pasi nisi lufta, akoma nuk ishin hyrë trupat izraelite në Gaza, për ta vënë pak kontekst këtë sondazh, ta kuptojnë njerëzit, para se të bëheshin 70.000 palestinesë të vdekur është ky sondazh, nuk ishin vdekur akoma. Është fakt që janë shumë ateistë, me shifrat, censusi i fundit i statit tregoi 45% muslimanë, thotë 60% krishterë, mos gaboj, katolik dhe ortodoks bashkë. Gjithsesi, unë për vetë nuk i besoj këtyre shifrave, po çon si ka. Këtu e kemi një provë, se me kë kanë qenë shqiptarët në atë moment, para 3 vjetësh. Tani, rikthehemi te kjo luftë e sotme që nuk e di sepse nuk kemi një barometër akoma, një sondazh. Ti si mendon, cila është ndjesia jote në luftën Amerikë, SBA dhe Izrael kundër Iranit? Me kë mund të jenë muslimanë shqiptarë sot? Ndërkohë Ledi do na shoqëroj edhe disa imazhe të disa shoqatave që protestonin pro Palestinës para pak kohësh në Skënderbej. Ajo protesta pro Palestinës në sheshin Skënderbej është një pamje si në secilin kryeqytet të Europës, nëse i ke ndjekur. Është prishur ky ekrani po. S'ka gjë si shoft. Nëse i ke ndjekur, në secilin kryeqytet të Europës, në qytete si Milano apo qytete tjera, ka pasur protesta
pro-Palestinës, pra nuk është diçka specifike E di. vetëm Tiranë. E di, ishte thjesht sa përmbulim. Palestina është çështje specifike. Shoqëritë europiane vetë dhe një pjesë e shoqërisë amerikane kanë qenë pro-Palestinës. Por nuk është diçka e muslimanëve shqiptarë në raport me Palestinën. Qartë. Pra ka pasur një ndjeshmëri sepse aty është akumuluar një padrejtësi. Qartë. Dhe kjo është e qartë, dhe është akumuluar deri në atë lloj grade, saqë vetë hebrejtë e New Yorkut, që janë liberal-demokrat, kanë dalë dhe kanë akuzuar Netanyahu si kriminal lufte. Doli Bernie Sanders, që është senator dhe kandidat për president në Senatin Amerikan, dhe tha që ky politikan duhet largohet sepse është një kriminal lufte. Pra, nuk është ekskluzive e muslimanëve shqiptarë. Mund të ketë krishterë thotë që janë pro. Po, vendet Europës, me qenë se thatë janë të krishtera, që kanë bazamentin kulturor të krishterë, janë kundër. Ne kemi sot Spanjën, që mban qëndrime shumë të forta. Kemi në Itali qëndrime shumë të forta kundër asaj gjëje që po ndodh, dhe e konsiderojnë që nuk është e nevojshme. Për në Gaza po thua. Për në Gaza. Pra nuk është aq ekskluzive dhe specifike vetëm muslimanët e Shqipërisë që të kenë një përqindje prej 45% ose 50% me palestinezët. E kanë dhe italianët, e kanë dhe njerëz në Gjermani, në Spanjë, edhe vetë në Amerikë, në qendrat kozmopolitane të Amerikës. Në këtë luftë që ka nisur sot po bëhet, pa afrohet muaj më duket, po bëhet një muaj. Nuk e di është bërë fiks 30 ditë apo jo nga lufta në Iran. Nesër, po. I bie 28 mars me, ku ka në 28 shkurt, paka shumë. Tani si me ndonë për shumë, apo të bëjë një sondazh. Ko tani, se kjo është sa për bisedë, se s'kemi asnjë të dhënë shkencore. Me kë mund të janë tani në rastin e Iranit? Shqiptarët nuk janë ekskluzivisht kundër Amerikës në kuptimin si Amerikë. Është vetëm çështja e Izraelit brenda për shkak të akumulimit të Gazas dhe asaj çfarë ka ndodhur vazhdimisht në Gaza. Nuk ka, unë besoj që... Pra, kur i bie Amerika thua ti, kur i bie Trumpi Iranit nuk ka problem, por nëse i bie Izraelit ka problem. Po, është implikimi i Izraelit aty, sepse akumulimi emocional dhe për padrejtësinë është i akumuluar kundrejt Izraelit. Në sondazhet e tjera, që janë bërë vazhdimisht në Shqipëri, shqiptarët si shtet të huaj preferojnë ose kanë simpati për Amerikën, për Gjermaninë dhe për Turqinë. Po jo për Izraelin. Jo për Izrael. Po si ka mundësi? Por nuk kanë, sepse nuk kemi ndonjë lidhje të tillë. Pra Amerika ka krijuar një legitimitet. Kryeministri nuk lë rast, kryeministri shqiptar zoti Rama nuk lë rast pa folur për këtë kontributin kanë dhënë shqiptarët për ndihmuar ebrejnë në kohën e luftës. E kanë dhënë kontributin shqiptarët dhe e kanë dhënë përgjithsisht kjo kultura që unë përmenda, për shtetarët e viteve 20-30, kanë qenë ata të cilët kanë falsifikuar pasaporta për të ndihmuar hebrejt. E kam thënë dhe herë tjetër, kanë qenë Kolbib Miraka, që ka qenë ministri, dhe Xhafer Deva, të cilët kanë falsifikuar pasaporta, kanë pajisur hebrejt me pasaporta shqiptare për t'i shpëtuar. Pra kanë marrë veprime të tilla, sepse në Shqipëri nuk ka pasur parti nazifashiste dhe parti të radikalizmit anti-hebraik. Ka pasur në Serbi, ka qenë ethnikosi grek, ka qenë dhe zbori në Serbi, i Dimitri Elotic, që ka qenë kryetari i partisë fashiste, po në të njëjtën kohë dhe antar i Këshillit të Kishës, në një provincë në kufi me Rumaninë. Dhe Rama nuk mund ta përvetësoj këtë dhe bën gabim që e përvetëson. Ne armiqësi nuk kemi pasur, por nuk kemi pasur ndonjë misi preferenciale të tillë sa për të pranuar atë çfarë ka ndodhur ose politikën e ekskluzive të qeverisë Netanyahut në Gaza. Rama e ka për interesat të vetat, sepse e ka përvetësuar politikën e jashtme të Shqipërisë. Rama ka bërë këtë, ka përvetësuar politikën e jashtme të Shqipërisë. Pra nuk ka më politikë kombëtare dhe qëndrim kombëtar, është një politikë e cila është përvetësuar dhe i shkon orekseve dhe interesave të Edi Ramës. Shikoni aktin e fundit, ç'nevojë ka Shqipëria të përzihet në konflikte larg saj. Shqipëria ka këtu Italinë, duhet merret me Italinë, ka Gjermaninë, ka Shtetet e Bashkuara për sigurinë, për industrinë gjermanët, ka dhe fqinjët me të cilët duhet të investohet për marrëdhënie të mira, pra me Greqinë dhe Maqedoninë dhe vendet fqinje, dhe Rama shkon dhe futet në një konflikt të largët për ne. Shkon ky futet atje, është sikur të kesh një djalë haram që të futet në sherrë të caktuara në qytet dhe ta sjell sherrin në shtëpi. Çfarë interesi ka? Mund ta sjell sherrin në shtëpi? Një intervistë që bënte dje me një gazetare franceze dhe Le Point, Anne Niva, më fal. Ajo ngacmon në fakt, e pyeti disa herë, i tham, qeveria aktuale e Iranit e ka shënjestruar Shqipërinë për punën e Mekut.
të mujahedinëve. Ai thanë s'kemë fik, tha, nuk shqiptarët nuk hyn. Trimi i madh, domethënë, ky nuk është çështje trimërie. Foli me një lloj pordhe të paparë, domethënë, thua sikur Shquhet ky për trim, por nuk është çështje e trimërisë, është çështje një gabimi politik. Shqipëria i ka të qarta me çfarë duhet merret. Me Shtetet e Bashkuara, me Gjermaninë për kulturë, me Italinë për ballë, marrëdhënie të mira me fqinjet dhe me Iranin tani thua ti. Me kë mund të ishin po të bëjë një sondazh? ka një gjë. Ajo nga njohja që ti ke. Unë nuk ta thash kot në fillim që muslimanët shqiptarë kanë shpallur pavarësinë në vitin 1923. Dakor. Çfarë do të thotë? Do të thotë që janë investitorë të shtetit dhe të interesave kombëtare. Ambasada e Iranit dje në Serbi ka bërë një deklarat ku donon sulmet e 24 marsit 99 të Shteteve të Bashkuara kundër Jugosllavisë. Qartë. Pra, ne si shqiptar, unë si shqiptar dhe musliman, nuk e pranoj këtë. Sepse të parat vinë interesat kombëtare të shqiptarve, të gjithë shqiptarve pa dallime, pastaj vinë simpatit dhe ato joshje të filozofike. Pra, në këtë kuptim Irani është gabim në marrëdhënie me interesat e shqiptarëve. Nuk kemi ndonjë armiqësi direkte, por nuk na përputhen afilacionet. Pra, ne na ka levërdisur mirë me këtë botën amerikane-europiane për një arsye, se ne kemi qenë dhe me Bashkimin Sovjetik në aleancë dhe me Kinën. Por këtë radhë na ka levërdisur sepse amerikanët dhe europianët kanë sjellë në Ballkan një platformë paqe dhe sigurie për të mos i lejuar këta popujt që të shkojnë në konflikte etnike ose konflikto ekonomiko-etniko-fetare. Mita duke që se është dhe Izraeli brenda, ti thua po të bëjë një sondazh tani mund të dilte prap pro Iranit. Mendoj se sondazhi duhet nuk mund të dilte pro Iranit si Iran. Është ngarkesa që vjen për shkak të krimeve që janë bërë në Gaza. Vetëm për këtë. Dhe ti thua ajo vazhdon, është ai perceptimi që vazhdon dhe në këtë rast. Tjera nuk kanë ndonjë lidhje preferenciale dhe as emocionale shqiptarët me Iranin. Nuk është se ne jemi Azerbajdžan. Ka shumë iranian në Tiranë, e di ti apo? Ku ka iranian? Iranian, kuptimi ata që kanë ardhur shumë përpara. Ka pafund. Shko, nuk është edhe aq e vërtetë ajo, janë shumë pak. Ka pasur një traditë që për të fituar prestigj kulturor pas udhëtimeve që bënin në lindje, thoshin jo jemi pers, jo jemi turq. Dashej për shembull është iranian në origjinë. Është sigurt. I propozojmë Bojaxhiu që t'ju bëjë një analizat genetike se mund të mos dalë kështu. Mund dalë që janë nga ndjes pas që ndroi jetë para pak kohësh Andis Harasani. Po. Harasani, edhe ata janë iranian, ka shumë në Tiranë. Qeren Vlora thot diçka të bukur. Ne Vlora i thot na quani nga Konja, jo sepse ishim me të vërtet nga Konja, por sepse parasit tanë kanë shërbyer dikur në Konja dhe kanë mbetur ajo sikur jemi nga Konja. Pra ftojmë Bojaxhiun të bëjë analizat genetike. Konja është në Turqi. Na, dakor. Ka qenë qendra së ndërkohë Indrit dikur shumë e çuditshme. Para pak ditësh ti lexova një statusin tënd në Facebook, te faqja jote Indrit Vokshi dhe duke kishte një lloj revolte atje dhe thoshje tregohesh se thua shprehje i çuditur me shumë ndoshta njerëz që kishte parë këto ditë me rastin e Bajramit. Po. Që thoshte 50.000 muslimanë në Sheikh Skënderbej. Pra e filloi kështu. Pa një lloj çudie, një lloj duhet sqaruar thoshte kjo gjë, edhe pastaj shkruan se pari muslimanizmi nuk është mish i huaj, siç e quajnë historiografia serbe, por është fe si secila fe tjetër, fe e cila mbriti në kontinentin evropian prej lindjes. Të gjitha fet vinë nga Jeruzalemi, Betlehemi, Meka, domethënë nga lindja e mesme, shkruan ti në është e vërtet. Po, së dyti thua konvertimi me dhunë, përsëri është një histori serbe. Po na thonë se sultani konvertoi me dhunë frikacakët e marsive Gjakov, Drenic, Kelmend apo Labëri. Pra marsit luftëtarë mercenare, ndërsa nuk arriti të konvertojnë me dhunë trimat të Myzeqes, Korçës apo fushave të Beratit, shkruan ti, me ironi, ose bulgarët të cilët i patin nder Stambollit apo dhe grekët. Kështu po na thonë, qesh gomani me ignorancën. Faikonica vazhdon në Indriti në faqen dhe Facebook, shkruan të keset e ti se shqiptarët nisën të kthehen masivisht muslimanë për gjatë viteve 1700, kur nisën të vizitojnë Stambollin dhe qytetet e tjera të perandorisë. Shko, nuk është çështje revoltësh, mënyra ekspresive e komunikimit se si unë shprehem, mirë po pash një lloj dallëdije në rrjet dhe në deklarata dhe nuk është se është hera parë që e ka marrë. Po çfarë thoshin? Po thoshin ç'ne pse mishi huaj, unë këtë çështjen e mishit huaj e kam lexuar në historitë për Serbinë dhe në historitë e Serbisë. Për arsye kurioziteti, jam shtyrë që ta lexoj historinë e Serbisë, për si e kanë ndërtuar serbët. Libri i fundit që kam lexuar është Branimir Anzulović, një kroat, i cili ka bërë një analizë të
Serbisë dhe të mënyrës se si kanë ndërtuar shtetin. Ata thonë këtë që vazhdon lufta kundër perandorisë osmane dhe çfarë është musliman në Ballkan është mbetje e perandorisë osmane. E ka gabim thotë? E ka gabim? E kanë shumë gabim. Ka pasur një diskutim në lidhjen e kombeve ku përfaqësuesi grek, vetë përfaqësuesi grek ka dalë dhe ka thënë në kohën e përcaktimit të marrëveshjes së Lozanës që vërtet çamët janë një fe me turqit, por ata nuk janë turq. Dhe aty është ndërprer procesi. E ka bërë vetë përfaqësuesi grek në lidhjen e kombeve. Dhe kjo ka qenë një politik për gjetur arsye ose për të legjitimuar spastrimin që kanë dashur të bëjnë ata për të ndërtuar Jugosllavinë. Dhe kanë thënë që gjithë këta janë turq. Nuk ka këtu në Shqipëri turq në kuptimin e mirëfill të turkut. As në Prizren thua ti nuk ka. Shiko, kam një histori në Prizren. Në Prizren janë disa turq që kur shkruajta unë një status në Facebook, një nga ata turqit më shkruajt i tha, ma shiko pak fisin Morina. I thash, po ç'lidhje kemë në fisin Morina? Po jo, tha, unë jam nga fisi Morina, po ti je turk, i thash, ç'ne ti nga fisi Morina? Po jo, më burr, tha, kemi se bëjmë tregti në Turqi dhe kështu dhe deklarohemi turq. Pra nuk janë vetëm këta... Morina që janë musliman apo... Morina janë fis. Janë musliman apo katolik? Po varet, janë autokton shqiptar. Okej, se janë emër i njohur. Pa ka qenë... Janë bi emër i njohur, janë emër i njohur, janë fis i njohur shqiptar, fisi Morina. Dhe i po thosh, unë jam nga fisi Morina dhe po deklarohem turk për arsye tregtare. Qartë. Pra, kjo ideja ka qenë në gjuha e sheherlive, përdorur turqisht, dhe kanë folur turqisht për status qytetar, sepse kanë qenë tregtar dhe sheherli. Mos ishte Lul Morina që ta tha këtë? Jo, nuk Lul Morina ishte... Se nga gjështë biznesmena i, prandaj. Nga Prizreni, personi, nuk ishte nga këtu. Nga Prizreni dhe tha ma shiko pak E kuptova. Ishte mbiemër pak si turk. Pra, janë falsitete. Nuk ka turq të tillë, por politika dhe doktrina shtetërore dhe sociale e Serbisë e ka ngritur këtu sikur të gjithë muslimanët janë turq dhe tani ta legjitimojmë genocidin, ti përzëm këta në kuadër të luftës kundër perandorisë osmane. Ti thua e bëjnë për këtë arsye? E bëjnë për toka dhe për të marrë burime ekonomike dhe tek, pastaj i mbështjellin me fe dhe me nacionalizëm. Se është e bukur kjo legjitimimi në diçka të cilën populli e pranon dhe e ha. Dhe ata e përdorin kështu, në këtë mënyrë. Por nuk ka, dhe kjo ideja e mishit huaj është kështu. Dhe të përdoret sot në vitin 2026 nga vetë shqiptarët, mendoj që është e papranueshme. Ja se shtua ti ndrit të status jot në Facebook. Këtë çfarë shkruan Konica, thua ti e shohim sot në censusin e fundit, kishin mbi 6.000 protestantë shqiptar. Po. Duke mos qenë territorialisht pjesë e SBA-ve, thot. Imagjinoni nëse do ishin pjesë territoriale, ai konvertoi SBA me dhunë? Jo, është soft poweri. Njerëzit kanë krijuar rrjete të reja shoqërore, komunitete të reja, kanë shkuar për te periferisë drejt qendrës, kanë shkuar prej periferisë drejt qendrës gravitacionale të civilizimit, përkatës, kanë jetuar, studiuar, janë përshtatur dhe naturalizuar. Përpjekja vazhdon ti Indrit. Përpjekja për të paraqitur si mish të huaj është Karadžićjane, genocidiale, është ndërtimi i premisës për fashizëm. Po kur thon pastaj vazhdon ti në statusin tënd. Po kur thon le të ikin në Arabi. Po pse do të ikin në Arabi për shembull? Është një lloj si ty kërkosh katolikëve dhe ortodoksët të ikin në Palestinë, sepse për aty ka ardhur krishterimi. Nga aty vjen. Pse për shembull unë duhet të ikin në Arabi, vazhdon ti në statusin tënd. Çfarë lidhje kam unë me arabët? Asnjë lidhje. Jo, po duke qenë musliman, po përkrajnë kulturën e huaj. Ashtu. O qyqar, dhe këtu është momenti unë e quaj revolt, po që nëse ka kultura judeo-kristiane, thua ti çfarë është? A është kulturë lindore, kultura dhe fetë autentike kanë qenë ato pagano-europiane. Edhe ato ka rrezik s'kanë qenë bio, pasi kanë pasur frymëzim greko-fenikas apo kelto-egyptian. As muslimanët thua ti Indrit, s'kanë punë të ikin në Arabi, as krishterët në Palestinë. Kombi shqiptar është konceptuar prej fillimit si kombi 4 feve. Qysh në themel, të gjitha pretendimet e monstruozve i ka rëzuar historie, monstruozve i referohesh gjithmonë serbëve apo jo? Apo edhe shqiptarëve që përhapin këtë lloj propagande. I ka rëzuar historie, i rëzon sociologjia, tani shkenca e gjenetikës, ju ka rëzuar atë pretendim për mbetje turke, sepse ka dalë që këtu s'ka turq shkurt, ata janë lakuriq e turpuruar, mirë po i mbajnë gjallë interneti. Nëse shkencat i rëzojnë e i turpurojnë, këta janë krenar në për internet, shkruan ti. Dhe kur thonë muslimanët shmangin Busën e Skënderbeu, sepse thmerohen prej tij.
Po në fakt të Indrit, fakti që ata e mbulojnë Skënderbeun, kur bëjnë atë faljen të shesh Skënderbej, ty nuk të bën pak përshtypje kjo? Po, ka diçka në lidhje me Ose kur vjen Erdogani ke, parë se si mbulojnë Skënderbeun pa 10 brigadeve? kush e mbulon Skënderbeun kur vjen Erdogani, tregon që nuk ka dinjitet si Të gjithë, po ka vite ky muhabet. Sa herë që vjen ai? Jam pro kësaj. Po ka një problem pra. Pak është çështje inferioriteti dhe mungese të dinjitetit personal. Mirë këta qeveritarët që e bëjnë sepse janë bytë lëpirsa. Por njerëzit atje, shqiptarët që falen atje në shetë Skënderbej, pse nuk duhet ta shohin Ka Skënderbeun? diçka feja. Çka ka? Muslimanët nuk kanë buzë të profetit Muhammed. Sepse është vetë doktrina e fesë kundër statujave. E di, nuk Konsiderohet idhujtari. Pra nuk është asgjë në lidhje me Skënderbeun, s'ka asgjë. duhet futur piktura në xhami zotri. E ka thënë dikush që e njohim. Të reformohet Islami, të futet piktura në xhami. Organoja. Ka thënë për organon. Ka thënë duhet futur organoja. Organo, po edhe piktura. Edhe për gjitha. Po pra, se bëri partinë Kristiano, si quajmë? Kristiano-islamik. Kristiano islamike, po. Dhe Të reformohet xhamia. nuk Islami, të futet organo dhe piktura në xhami. Çfarë perle. Pra, nuk është çështje e lidhur me Skënderbeun. Nuk ka lidhje me Skënderbeun, është thjesht doktrina e fesë e cila nuk lejon busët dhe nuk është pro busëve dhe nuk është se i falen Skënderbeut apo nuk i falen Skënderbeut, thjesht të drejtohen nga Meka. Nuk kanë lidhje fare me çfarë ju del përpara. Një sekondë, se këmë intereson. Kur thua Nuk i falen drejtohet, dhe Bashkisë së Tiranës i bi. kur thua drejtohet nga Meka në Sepse Shkuptim. është detyrim që falja të drejtohet nga Meka. Po nga është Meka kur e bën Skënderbej? Ka i bie. Në koordinata i bie më Në mbar. universitetin. Po, i bie më mbar aty. Pra, se thua kur jenë në shesh Skënderbej dhe shef universitetin Po, fund, orientohet. atje është orientimi për Mek? Po, orientohet gjeografikisht më afër aty. Duhet me panë. Shikoj, verifikoj. Duhet me panë që këtë sa e saktë është. Po, është detyrim për falje që gjithmonë duhet kthehesh nga Meka. Jo, e di këtë unë. Pra, E di, ne nuk patjetër. mund themi tani se po i falen Bashkisë së Tiranës. Qartë. S'ka lidhje ajo. Një po prapë, të mbulosh të vetmin, se thuash, Nuk e kam mbuluar ndonjëherë. E kam mbuluar. Që është e vërteta, nuk e kam parë. Nuk duke Skënderbeu atje. E mbulon me Tani, diçka kjo pra. çështje me Skënderbeun, Me Gjergj Kastriotin duhet thënë se në fakt. Gjergj Kastrioti Skënderbeu është një princ arbër i kohës, të cilin nuk e kanë marrë dot as serbët dhe as grekët, sepse nuk del askund në histori as një paqartësi për ta marrë. Ata kanë qenë një familje arbër ortodoks të kohës, dhe babai dhe vllai i tij janë varrosur në manasirin e Malit Athos, në manasirin ortodoks dhe e kanë aty kulla arbanski. Mali Athos që është në Greqi. Pa janë të varrosur në Greqi, në Malin Athos, si murgjë ortodoks. Që do të thotë, as vetë grekët, as serbët nuk kanë gjetur një bazament për ta pretenduar, sepse aty është albanski pirg, e kanë shkruar vetë, kur kanë shkuar aty tek ajo kulla. Por ka pasur grupe që nuk di se si ti konsideroj, sepse nuk duhet të duke më jashpër se sa duhet, të cilët dalin dhe thonë që ky është me origjinë serbe, ky ka pasur nënën serbe, sepse Skënderbeu fatkeqësisht tentohet të merret dhe të përdoret për interesat të momentit. Po lexoja një Skënderbej, Zoti Aleksandri i Madh. Po lexoja një botim të viteve 70 të Akademisë së Shkencave dhe thuaj që Gjergj Kastrioti Skënderbeu në krye të masave fshatare u ngrit kundër okupatorit. Pra paraqitesh sikur ishte sekretari i parë i partisë rrethit të Krujës, që ngrihej në aksion me masat fshatare kundër okupatorit. Disa të tjerë e morën tani dhe e paraqitën si një kryqëtar kundër fesë muslimane, që nuk ka asnjë deklarat nga vetë Skënderbeu për këtë. Nëse nuk është kjo çështja. Jo, kjo është çështja për dalë dhe për thënë tek Skënderbeu, nuk ka asgjë në lidhje me Skënderbeu. Ai luftoi atëre kundër perandorisë, që është normale dhe kredinjitoze. Dhe ndoshta për këtë arsye myslimanat që festojnë Bayramin. Jo, unë mysliman jam, nuk jam indian. Jo, më fali sekond, myslimanët pra, përfshi dhe ty. Nuk duan që kur luten dhe të shohin Mekën, t'ju dalë Skënderbeu atje. Se mos e themi këtij ndrit, se kjo nuk është tabu. Nuk është çështje tabuje. Thjesht kur falesh nuk ka. Ore një njerëz që ka luftuar kundër otomanëve. Po, edhe Venedikut. Luftën e parë ka bërë kundër Venedikut. Në fillim, mbahet zakonisht mend e fundit. Ti mbahesh gjithmonë në fund për aktin e fundit që mbahet e fundit. Për aktin e fundit që mbas. Se veprimtaria e gjitha tregon se çfarë ke qenë. Megjithatë ka një malez, thon francezët, ka një ngërsh në këtë histori. Shko, që duhet pranuar. Pushtuesi në atë kohë ka qenë Perandoria Osmane. Dhe është krejt dinjitoze që arbërit e kohës të ngrihen dhe të luftojnë kundër Perandorisë Osmane. Këto e bën secili.
dhe duhet ta bëjë secili, edhe sot nëse të sulmon ushtarakisht Turqia, çfarë nuk do të ngrihesh në luftë kundër Turqisë? Kush e thot këtë? Këta e kanë ndarë lidhje Prizrenit, ku u qua Ymër Prizrenit dhe tha që lejohet jo vetëm të vrasësh ushtarët e Perandorisë Osmane që janë musliman, por lejohet të vrasësh edhe vetë sultanin. Pra, është themeluar këtu, ky lloj koncepti si musliman autokton shqiptar dhe të përhershëm këtu. Tani, kjo çështja që dalin dhe thonë është serb dhe ka vrarë musliman, ka vrarë ushtarët e Perandorisë Osmane dhe ka bërë shumë mirë. E ka kërkuar dhe lidhja Prizrenit, ka bërë luftë kundër trupave të Dervish Pashës. Çfarë do të thotë kjo? Pra, janë disa grupacione që merren dhe thonë që emër serbe, ky vetë është serb, gjë që nuk është e vërtetë. Jo, të emër serbe ka pas tani por tani nuk është qartësisht se çfarë është. Nuk është... Po të lexosh ta studiusit serioz që ashtu, cili është studiusi serioz që thotë serb. Nuk do të përmend emër tani. Më shumëta, më qarta dhe më përafërta mund të jetë bullgare. Si ka pas emrin mamaja aty? Vojsava. Vojsava. Po. Edhe emrat janë përgjithsisht emra slav dhe është Ti ke që ka po ta ketë pas serbe nënën një, se kuptoj. E thonë këta në kuptimin pejorativ, sepse ai është një kontekst normal në marrëdhëniet e Krushqisë në mesjet. Kishte atëherë s'kisha as kombezion, por atëherë atë ishin Kemali, çfarë kishte grua? Greke më duket. Në rregull, pra është kontekst normal. Ali Pasha. Këta e marrin dhe ti thua e përdorin këta e marrin dhe e përdorin në kuptimin pejorativ. Kuptova. Pra ka qenë një familje arbëre e kohës, e cila ka bërë dhe Krushqit e veta, dhe i ka vendosur dhe disa emra të familjes janë po ta shohësh serbisht, për arsye kontekstuale që familja Kastrioti rritet si familje gjatë kohës së perandorisë serbe. Siç më vonë u morën emrat Hasan, Muharrem, Ibrahim në kontekstin e perandorisë osmane, edhe në atë kohë janë marrë emrat në kontekstin e rritjes së perandorisë serbe, pra është koncept krejt normal, është qëllim normal. Çfarë thua te Stausiosi? Ishte shumë interesante Stausiosi, prandaj do të lexoj të gjithën. Ti thua Europa sipas përfiturimit të këtyre që nxjerrin nga konteksti këtë gjëra, është Europa e viteve 1200. Vriti myslimanët e pa fe. Këtu ju ka ngel urora. Sot Europa ka miliona e miliona myslimanë shtirë të vendeve europiane, ka garantuar të drejtat e fesë dhe gjithçka tjetër. Pra vetë Europa e viteve 1900-2000 nuk është Europa e viteve 1200-1300. Që është e vërtet. Sepse Europa, shkruan Indrit Vokshi, zonja Zotrinja, duke cituar Indrit Vokshin, sepse Europa sot është produkt i luftës civile, multikulturalizmit, respektit për tjetrin e tjerë. Këta këtu pas priorites ignorante e duan Europën e 1200-ës, që Europa e 1200-ës tua kënaq këtyre instiktet. Vetë Europa nuk e pranon Europën e 1200-ës, e ka zgjesuar dhe ka zhdukur si realitet politiko-social, shkruan ti. Të fundit e Europës 1200-ës kanë qenë Radovan Karadzici dhe Slobodan Miloševići. Ata operonin mbi atë mentalitet dhe mbi ato interesa, quanin myslimanët mbetje të turkut dhe në emër të pasërtisë europiane i njinin vetë të drejtën për genocid legjitim. S'ka me Europa as i soi, shkruan ti Indrit te kjo. Unë them që nuk është e sigurt, ka apo s'ka, pritet të konfirmohet, po çon si ka, sfidë e madhe gjithsesi, këta në botën shkencore janë askushi, sidomos shkenca europiane, këta si pranon brenda dhe i quan primitiv. Mirë, por në internet janë pa filtra dhe të lirë për pislik. Megjithatë, çdo qoftë, në nevojitet rikthim me themelet e shtetit, shkruan ti, shteti me 4 fetë barabarta, me nderim të ndërsjellë dhe duhet imposhtin budallënjtë të internetit. Kombi shqiptar është shumë brillant në themlimin e vetë barazisë së feve, ndaj nuk duhet lejuar askush ta cënojë. Shko, Europa është ashtu, sepse vetë Europa ka bërë disa luftra dhe ka bërë disa revolucione të brendshme për të ardhur te kjo Europë. Pra kjo është Europa e pas iluminizmit. Nuk është më Europa që ndërrohet sikur do të shikoj një budist apo një musliman dhe do të përpiqet ta eksterminoj. Sot Europa është qytetrim disi superior për shkak të garancive dhe mënyrës së trajtimit të tjetrit. Pra ato revolucione dhe ato parti dhe ato institucione shtetërore e kanë bërë Europën kjo që është sot. Me qenë se më fthove për këtë, nxorra disa shënime që i kisha diku. Për të thënë që... Prit, para se më thua shënimet, mbajnë që i mënë, më vjen një pyetje. Qa një pyetje pak Indriti më thonë, a është e vërtet që Mehmetin e rriti vajza e Brankovicit dhe Sulit, dhe Sultanit më falë, Mehmeti mori për grua vajzën e Hamzait. Vajzën e? Hamzait. Nuk verifikohet kjo vajzën e Hamzait, sepse ata mund të kenë pasur shumë gra, po nuk e di që tjetë e verifikuar, por që ka pasur një... Andi Biba më shkruan. Ka pasur një princesh serbe aty është e vërtet, sepse kanë bërë Krushqi direkt pas betejës, Brankovicët me familjen e Osmanit. Po ku është problemi Andi Biba, në qoftë se është kjo? Ku do me dalë, më thuaj qëllimin? Sa kur më këto më vjen fakte. Çështje kurioziteti. Besoj që do të çështje kurioziteti.
Po, qa do më çfarë thoshe? Shkurtimisht, Po, lexoja- fabula tjetër. Johannes Skilica Aha. është një historian shumë i rëndësishëm bizantin, në oborrin grek të perandorit Aleksi Komneni, dhe ky thot, perandori bizantin në vitet 1000, pra 300 vjetë për para të turqëve, ka futur muslimanët në aksin Ohër-Shkup, ata që quhen Vardariot, dhe kanë qenë 20.000 familje muslimane të cilat i ka futur perandori bizantin vetë në Ballkan. Dhe është Sari Salltiku i Krujës, që e mbajnë që është si i shenjtë, është futur në vitin 1265 si predikues këtu, për shkak të një marrëveshje të sultanit Selçuk me perandorin bizantin të kohës, që të sillen 10.000 familje në Dobruzha të Bullgarisë. Qartë. Pra, e ka futur vetë edhe vetë perandoria bizantine, ka bërë gjëra të tilla. Pra, unë kam këtu shënime pafund që mundem të them se ky ka qenë një realitet i më përparshëm ke historian përgjithsisht grek të Bizantit, të cilët identifikojnë 15.000 deri në 20.000 në 2 valë, pra që do të thotë diku tek 30.000 musliman në Maqedoni. Pse i hapni të kanale për të kaluar të njerëz? Jo, i morën si trupa sigurie, për shkak se perandori bizantin kishte një problem I doni për ushtar, pra? për ushtar, Mish për to, pra? për ushtar, për kur vjen tani... Përse i morën për humanizëm, duhet të them. Jo për humanizëm, nuk ka pasur Sigurisht kushtet jetoni më mirë. I morën për... Ka pasur humanizëm. Ideja është kjo. Një nga historianët maroken që rrinte tek Kaikani i mongolëve, ka bërë këtu një udhëtim nëpër Maqedoni duke shoqëruar vajzën e perandorit, e cila ishte martuar me kanin e mongolëve. Pra vetë familja bizantine ka pasur 2 krushqime dinasti muslimane që ishte herezi në atë kohë. Pra Johan Katakuzio i ka dhënë vajzën djalit të Sultan Osmanit, familjes Osmani, dhe ky tjetri i ka dhënë vajzën atij, se që kishte emrin e Ozbegu i Sultan Ozbegu i mongolëve. Pra ka pasur shkëmbim kulturor edhe në atë kohë. Dhe nxora këtu që ky mbreti i Sicilis në atë kohë, Rogeri, kishte këshilltarin më kryesor, një Ali Drizi që ishte nga Maroku. Ishte geograf, botanist, pra ka pasur shkëmbime kulturore dhe më përpara. Nuk është se nuk ka pasur shkëmbime. Pra në kontekstin e përgjigjes ndaj pyetjes që bëri... Qartë. Dhe të dalim tani tek Europa. Europa është tjetër. Prisë, vjen pyetje, se ma the, thot, i ndriti flet për superioritet e Europës. Si është Europa superioritet kur kryeqytetet e Europës aktualisht, dhe prej vitesh, janë kthyer në kryeqytetet e përdhunimit dhe thikave. Dje u kalua një ligj shumë i rëndësishëm në Parlamentin Evropian, dhe ky është lajm fatikisht, por në Shqipëri s'pjer vjeni për të gjëra, prandaj ne nuk ja trajtuam sot, për kthimin mbrapsht hordhive magrebine dhe atyre të Levantit. Çfarë mendon për remigracionin zoti Vokshi? Jo, mendoj që ky është problem kriminaliteti dhe secili shtet evropian ka të drejtën që të kontrollojë kriminalitetin. Në qoftë se duan të shkojnë në kriminal dhe përdhunues, patjetër që duhet i largojë. Asnjë shtet nuk ka detyrim të marrë. Pra do thuash jo të gjithë muslimanët janë kriminal dhe jo të gjithë kriminalët janë muslimanë. Nuk është e vërteta, aty ka miliona njerëz cilët janë integruar. Pra Europa është superiore pikërisht për kësaj, për trajtimit të tjetrit pa komplekse, ndoshta edhe për nevojës, por ndoshta edhe për mos do kemi hyrë në një fazë të re tani. Ka gjithmonë AFD-ja është rritur 20% në Gjermaninë Perëndimore, kujdes. Është rritur deri diku me të drejtë për shkak të kriminalitetit që ndodh dhe që e sjellin emigrantë. Pra këto janë çështje me me statistika janë shumica ata që i bëjnë këto krime, pra. Po, sepse ata janë më të varfrit, më të paintegruarit, kanë ardhur nga realitete tjera shumë më tegra, dhe shtetet si Gjermania, Italia dhe Franca kanë të drejtë vendosin ligje dhe të mbrojnë sigurinë e qytetarëve të tyre. Pa ti je dakord me këtë që kaloi Parlamenti Evropian dje? Jo, unë jam dakord. Secili popull dhe kom ka të drejtën. Pra ti je dakord me remigracionin, ti kthejnë prapë në vendet e tyre. Ata të cilët nuk rrinë mirë dhe nuk rrinë urë duhen kthyer nga kanë ardhur. Njerëzit që duan të integrohen dhe prandaj Europa është superiore në këtë kuptim, sepse ka ditur ta trajtoj tjetrin edhe kur është i ndryshëm. Është një proces 100 vjeçar, nuk është se lindi sot. Dhe ruan një lloj superioriteti. Pra ne nëse duam të largohemi tikim diku, mendojmë fillimisht vendet europiane. Nuk mendojmë vende ku nuk din ta trajtojnë tjetrin dhe të ndryshmin. Pra në këtë aspekt është superiore pikërisht sepse nuk është ajo Europa e vitit 1200. Po ndërkohë rezultatet në terren tregojnë që superioriteti i Europës në fakt ka qenë në dëm të popujve të tyre autokton. Superioriteti... Se ata po vritin, nuk po vritin qeveritarë. Tjetri është trajtuar në mënyrë të drejtë. Si janë futur kriminal, kanë të drejtë përsëri të marrin masa kundër kriminalëve dhe t'i dëbojnë. Arë që ke vështirë tani, sepse ata tani Brezi i tretë. Brezi i tretë përgjithsisht nuk janë kriminal.
Përgjithësisht janë ata kriminal. Përgjithsisht nuk janë kriminal, Janë ata me statistika. janë të integruar më shumë. Në Geto, Franca kishte 710 geto. E kam lexuar atë për Francën, një autor francez që ka një libër Gjeopolitika e Mesdheut dhe Mos e fjalën për këtë sociologun. Yves Lacoste quhet. Yves Lacoste është tjetër, po. Ai ka një libër Gjeopolitika e Mesdheut ku trajton getot e Francës dhe këto çështjet e emigracionit, është interesant, por nuk besoj dhe nuk del diku që janë këta të rinjt shumica. Përgjithsisht janë ata më të egrit, më të Jo, nuk janë, të parët janë integruar, janë asimiluar, ata të erdhën fillim. Po pra të parët tëm. Ata janë asimiluar me Të kohë. rinjt në kuptimin e brezit, nipi ose Këta të fundit fakt, këta të fundit nuk duan të integrohen, nuk duan të jetojnë në mënyrë nuk europiane. duan të integrohen, duhet të kthehen tek vendi. Pra këtu bijem dakord të paktën. Po shkret normale, nëse unë vi në studion tuaj dhe ngre këpucët mbi tavolinë, kjo nuk është rregull i studios tënd. Dakord, pra do votoje pro dhe ti apo jo? Po sigurisht, ne kur shkojmë një vend tjetër, shkojmë për të qëndruar dhe për të shfrytzuar standardet e mira të atij vendi, nuk shkojmë për të shfrytzuar lirinë për të bërë krime. Përshëndetje, më thot Fieri 1 tek Totusi këtu në QR kod Indrit. Thot përshëndetje Zëxhani, si ka mundësi, kam pyetje për Indritin, që nëpër media ka pasur të kanë financim të fortë kohët e fundit me emisione dhe promovime për Islamin. Turqia dhe kush tjetër është interesuar për këtë, thot? Shka, është Davutogluja ka pas thënë që çdo teqe dhe xhami është një aset për politikën neo-otomane të Turqisë. Dhe sigurisht që ata do ta shfrytëzojnë për ta pasur si infrastrukturë të influencës dhe të ndikimit. Ne si kom kemi sfidën nga ana jonë për të mbetur shqiptarë siç kemi qenë dhe për të ruajtur interesat e vendit tonë. Nuk mund ta përjashtoj ato që mund të ketë financim për të në thonjza turqizuar, por Turqia sot është kështu, nesër mund të jetë ndryshe, ne duhet ruajmë integritetin tonë dhe identitetin tonë. Si shqiptar nuk është e nevojshme ti atashohemi dikujt tjetër ose të bëhemi vasal psikologjikisht dhe mendërisht të dikujt tjetër. Ne jemi këtu, jemi me shekuj dhe me mijëvjeçar këtu, kemi pasur fe pagane, kemi qenë të gjithë kristian, pastaj jemi bërë një shumicë musliman. Pra ky ka qenë evolucioni i feve në Shqipëri, por në finale duhet të ruajmë identitetin tonë dhe integritetin tonë. Lajmi i fundit, Indrita ndajmë bashkë, sepse edhe ti ka rrezik, nuk e di këtë gjë, se kemi qenë bashkë. Nëse është i fundit, është i fundit fare, ndërkohë që kujtoj ose i bëj thirrje Ledios, regjizorit tim, të pazvendësueshëm Ledio, të më vëj dhe një herë kamera, të lutem, qose gjedo një kamera vetëm për Izraelin, Ledio, sepse më thonë Çani ka shumë goditje në Tel Aviv me të vdekur dhe të plagosur, nuk i ke marrë mi pamje nga Tel Avivi, më thonë. Ndërkohë që duhet gjetur ndoshta Ledion do një link tjetër, sepse nga kjo pamje që kemi ne këtu nuk është se duket ndonjë gjë. Nga kjo Tel Aviv Izrael. Atëherë, këto janë planet të largëta. Nuk kemi, po nes Pra, të kuptojmë gjë, nga këndet ku janë këto kamera, nuk është se janë specifikisht të drejtuara drejt atyre raketave që lëshohen. E kuptova. Atëherë, Pra, një raket që lëshohet në një kënd kaq të gjerë, thuajse është e padukshme. Mendova se mund të gjej ndonjë kamera tjetër që tregoni siç na